Mirëdita Elton, përsa i përket pushuesve të sotëm në Vlorë, nga një pamje e parë në plazhe të qytetit, ka numër të shtuar pushuesish? Nëse më themi me pak fjalë, shtuna e këti mes koriku, nëse më themi kështu, ka shumuar edhe flusin më të lartë të pushuesve në qytetin e Vlorës, të paktën gjatë kësaj vere, nga që shori dhe i këtë temi ku jemi. Këtë duke qartë në plazhet e Vlorës, por edhe në trafiku në automjeteve cilat i drejtojnë në zonës Bregdetit. Ndërko, referuar dhe asaj që kemi marrë informacion nga shoqata e turistëve, operatorëve turistik, më është konfirmuar që të paktën këtë fundjavë hotelet e tyre janë në kapacitet maksimal. Pra mund të themi që Vlora këtë fundjavë është në kapacitet maksimal, referuar numrit të turistëve që kanë zgjedhur pikërisht Vlorën për të kaluar pushimet e tyre në këtë fundjavë. Do ket ndoshta kjo edhe për shkak të temperaturave të larta, të cilat kanë qenë prezente gjatë gjithë këtyre ditëve, por edhe gjatë kësaj të shtunë, temperatura të cilat kanë bërë që qytetarët, por dhe pushues edhe nga rrethet e tjera apo vetë huaj të drejtohen Bregdetit për të kaluar apo për të përballuar këtë temperaturë. Përsa i përket njësive akomoduese, më the që të paktën përsa i përket kësaj fundjave janë në kapacitetin e tyre maksimal, pra janë të mbushura. Po ndërkohë për ditët dhe javët në vijim, është 15 i dytë i korrikut ky dhe ka një val të dytë, po themi turistësh të cilët edhe pushuesish që i marrin lejet vjetore. Në informacionin që kemi nga operatorët turistik, mund të flasim që Vlora paraprakisht ka rreth 20.000 shtretër apo kapacitete për të akomoduar turistët. Flasim këtu për hotelet apo edhe për ambientet të cilat jepen me qira të paktën në zonën e Bregdetit. Dhe gjithashtu ky numër mund të jetë edhe pak më i lartë pasi tashmë edhe qytetarët të disponojnë ambiente në brendësi të Vlorës që lëshojnë me qira kryesisht të gjatë muajve korik dhe gusht. Ajo çfarë mund të themi është që paktën në 95% të tyre, hotelet janë të prenotuara të paktën deri në fundin e muajit gusht. Pra, duke nisur nga 15 korriku deri në fundin e muajit gusht, janë të paktën 95% të tyre të prenotuara nga turistë apo pushues vendasa apo të huaj. E tash 95% të referuar kryesisht hoteleve, pasi nuk të temi 100% për faktin se ato që janë misi akomoduese, kryesisht apartamente, të cilat jepen me qira, nuk është se kanë të njëjta kërkesa, nuk i fluks referuar kërkesave që kanë pikërisht hotelet dhe kryesisht ato të cilat janë të akomoduar për gjatë të zonës lungomarkës apo edhe mëtej në Bregdetin e Vlorës. Duke qenë se janë edhe apartamente private, është e vështirë edhe të marrë shifrat përsa i përket të dhënjes me qira të këtyre apartamenteve. Ndërkohë, te turistët, ka vendas, ka të huaj? Ka vendas, ka të huaj. Ka turistë ardhur edhe nga rrethet e tjera, ka turistë apo pushues të cilët jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, shqiptarë që kanë ardhur edhe kanë zgjedhur Vlorën për të kaluar ndoshta një javë apo 10 ditë apo 15 ditë pushime apo edhe disa ditë qoftë edhe një fundjavë në qytetin e Vlorës. Unë nëse mundemi më ndjekin pikërisht intervistat që kemi realizuar sot në plazhet e Vlorës me pushues të cilët kanë zgjedhur këtë fundjavë ta kalojnë pikërisht në Bregdetin e Vlorës. Nga? Nga Tepelena. Si po ju duket Vlora? Shumë bukur. Kanë edhe çik temperaturë po bukur. Po, kemi ardhur 3-4 vjet rad. Si do duket Vlora tani? Shumë e bukur. Vim gjithmonë në këtë plazh, nuk banojmë këtu, pa origjinën e kemi këtu. Vim ku banojmë? Në Itali. Në Itali? Në Itali. Vini çdo verë për pushime? Çdo verë. Si po duket Vlora këtë ditë? Këtë vit më duket çik më mirë, jam vënë këto shezlonë. Sikur komuna ka marrë një çik më ndryshe. Edhe për pastërtinë, edhe ka fluks apo jo? Po si jo. Ne kemi gati një muaj e caktuar. Vam sa vjet vim për pushime, është vend i bukur, vend i mirë, vend i pastër, vend i qetë, njerëzit janë të mirë. Është bërë buku. Si duket, ka fluks? Fluks ka. Ka lëvizje edhe. Ka lëvizje, po, ka lëvizje shumë. Ishte kjo pra situata edhe në Vlorë, Eltoni ka të falenderoj. Faleminderit juve.